Të kam thonë be se pasunia ma e madhe është gruja e ndershme me një shpi. Edhe fukarallaki është sprovë. Katër veta jena në shpi, unë s'un po bëj ushqim për tre. Shko qafe axhën e kqyre se çka t'ka pru. Me pleqnu këtë muhabet, me therë plakin e katunit e me zgjidh këtë problem. Po çfarë pleqnore, se m'ja çu burrat atij, ai kujton që i kom tut. Po jo bre vallahi se dal nesër vetë e vras, me dorë teme. Non, jam shumë mund, edhe këpucat më kanë shkry. E kom mush javën e kalume moxhën plot e për plot. Non, pse po kon? Hajtë se edhe një ditë mos me shku në shkollë, s'ka lidhje. Oh, nëse di mo, ue qka më doktori. O, mos po doktori kur ti e plot zemra gjithmonë. Ama kom djali jem, kur s'logën ma, qashtë shpirt? E kam një ide. E, gru, ma keq është ai njeri i cili s'ka ftyrë e s'ka ner. Shko fol me atë fukaran. Ai edhe ashtu në zor është. Faleminderit shumë, non, u mshtoke. Oh, shpirti i nonës, e që shkollë dosh me shku? Ai nashta e kryn punën e vret. Edhe kurkush s'e merr vesh. Ka që mirë e kujtu. Ama më tha ka më të pague. A jo, jo grua qysh me të pagu. Më ma heka të paqezi. Qysh? Të paguj sot dush. Qes në selamet. Se unë kam me i shi fëmijën tem. Tu ja lon fëmijën dikujt jetima. O zot, o zot. Po që? Frut. Bogël. Me bo me shkel, ka të shkojsh, të vjen era. Kejta harxhimet, edhe të mijet, edhe të çikës, unë i heki. Djali jot mos po lyp, A, jo, jo. Djali jem lyp grue për shpi. E, mos me hup nderin. Mu po m'duket se jemi keq kuptu. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. A ditë shumë mirë e di unë, se më thave. Sa kushton haku i punës tash? Lene, djali jem, çfarë haki punës, ty boll na kini mu, mos janë nxjerr punën Ja, ja, tash. tash. Jetë më ranu shumë. Më thojshin ku i ke marrë këto patika. Më thojshin ku na ja ke vjell këtë shant. Se ti s'ki pare me ble, më thojshin. Unë s'dashta me hi llugave. Po vetë më shtine. Ti nuk ban me lanë shkollën për ato. Kjo mundësi nuk të vjen më kur. Po veç kallzom. Sa lira piton. Për 700 bajrama s'ndodh kjo punë. Pas dhe në mënol, kur të punua? Oh, biri babës! Hajde mirë!